شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فلندريمي أبسلوت إتقان فتم الله تمضريشم صلوات بمحمد sallallahu aleyhi ve sellem, vurën e pejgamberis, mbi shokët e ti, familjen dhe ata që ndjekin më të mirë deri në ditën e kiametit. Në dersin e sotshëm do të përmendim defektet, gabimet e grupeve, e njerëzve dhe individve që bëhen në kuptimin e gabushëm të meselës së imanit. Ku përmendëm dje se imani kana fjalë edhe vepër. Se pa vepër s'paska iman. Se vepra kana shtyll për bërse e imanit. Se imani kishte tre etapa. Etapa e parë ishte ajo pa të cilën s'ka njëri iman hiq, nuk ka musliman. Etapa e ditë ishin obligimet. Etapa e tretë ishin nafilet. Dhe ka njerëz i plot të vëllezër, prej kohës mas sahabeve më njëherë, kanë devijue, kanë shku në dalalet. Kanë devijue në definimin e asaj që ka është iman. Disa njerëz me gjuhën e vetë, si ko që të të përmendim, kanë shprej gabimet, disa njerëz i tjerë, fshehta si kanë. Prandaj, duke më pas kujdes, se njëri duke ndetë ma ata, po duke mësu fenë në dorën e këtyre njerëzve, mund është më rarë në gabimin e një që e bëjnë ata, po ma e keqe është se në kohën tonë, o vëllezër, gabimet në iman e bëjnë njeriu që të bën gabime të mëdha në jetë. Gabimet në iman e bëjnë njeriu që të bën gabime të cilat do t'i kushtojnë njeriu me xhehenem. Allahu na ruaj. Kushton me xhehenem. Kushton me hidhrim të Allahut. Mos flasim për sinë të dunjas. Gabimet që i kanë bërë njerëzit. Këna përmend se të parë që i kanë bërë gabimin në iman janë xhavarisht. Part që kanë bërë gabim në definimin e imanit janë xhavarisht. Xhavarisht thonë sikur ehli suneti, imani është besim me zemër, shqiptim me gjuhë edhe vepër me gjymtyr. Mi po ta ato, çdo vepër e zemrës, çdo shqiptim i imanit, çdo vepër e gjymtyrëve është për imanit, dhe nëse njëri e le, do më thonë është qafir. Ata në nuk është. Të ehli suneti, nëse njëri e li ka një pjesë të etapës na file, qka është taj person? Përmendëm sa musliman. Nëse e le një obligim, i cili nuk qëtë për fesë, mbet njëri prapë musliman. Më në përpas një fak, më në koni dopt, po prapë mbet njëri musliman. Përveç nëse bando një vepër, apo fjallë, nëse thot, e cila e qëtë njëri unë prej fesë, islam, atër dhe. Kanë bërë gabime, o vëzër të. Kanë bërë gabime, dhe do të përmendim edhe në kohën tonë se, cilat janë ato gabime, kush janë ato njerëz që i kanë to gabime të mëdhoja, ekzistojnë to. Xhavarisht pas kanë gabue. Pse kanë gabue, vëllazër? Kanë gabue xhavarisht në momentin kur Kur'anin janë mundu me kuptu me mendin e vet. Mes neve dhe Muhammedit alayhis salam kush janë? Sahabët. Ne kanë transmetuar neve. Prandaj vëllazër, rafidit, shiat, jahudit e këtij umeti, kur kanë dashur me sulmu muslimant, kanë thonë Muhammedi i mirë është ama sahabët zbojnë. Sallallahu alaihi wasallam. Se kur donti me e zhduk islamin, shoj sahabët. Sahabët janë transmetusit e fesë. Ato ne kanë mësuar neve fesë. Prej Muhammedit a.s. Edhe kanë ndodhë gabimet në fenë islamet të këhavaricht. Është me rëndësi me kuptu këtë pjesën e këhavaricjve, që me dalë mrapat e ato në rigjin që kanë gabua edhe ma shumë. Këhavaricht kanë dalë në umetin islam edhe i kanë vra sahabët. E kanë vra Aliun radiallahu anhu. Dhe i kanë luftu sahabët. Dhe kanë thonë këto janë mushrik. I kanë qytë sahabët, më të mirë, i kanë bashkije. Kanë dalë. Kërshë umetit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam përshak bëtë kuptimeve të vogla, të gabushme, nga se janë ndiku prej sendeve. Dhe kanë pa shpesher ajete se njeri nëse nuk e ban një vepër, e ka gjehenemin. Donë me thonë si pas atyre, çdo vepër, e qonë njeri në gjehenem. Dhe kanë fillu fejnë me kuptu me logikë, edhe kjo është problemi mas shumëti. Në meselet e imanit nuk ka logjikë të njerit. Meselet e imanit
edhe të fes kuptohen si pas pejgamberit alayhi salatu wasalam. Jo si pas njerëzve, jo si pas logikës, jo si kur ma merë menja mua, edhe tjerat. Gabun khavaricht, dhe si rezultat i gabimit të khavaricjve, të cilët dardhën shumë gjak, dullën disa njerëz i tjerë në umetin islam, të cilët quen murgjie, dullën si grup i dëshprum, dullën si grup i dëshprum. Prej tyre, njëni prej themeluzve të timë dhebi quët Omer ibn Dharri. Ka qenë nxans i tabiinve, hoqë, i cili prej mërzisë së madhe nga gjakderdje muslimanve, e ka shpik këtë mëndim. Dhe në fillim e kanë këshilu tausi edhe djetarë tjerë, i kanë thonë këtë mëndim ose shpërndaj, se kjo është rrezik. Dhe ka thonë qashtu, nuk e shpërndaj, për veti ka me majtë. Dhe ka dalë dikush prej muslimanve, i ka demantu ati, dhe i ka i pinati ati, ka shku liber, dhe shpërndaj ki mëndim, dhe sa këtë mëndim e ka kap edhe mësusi Ebu Hanifës, Hamad ibn Ebi Sulejmani. Dhe kjo mendim prej Hamad ibn Ebi Sulejmani është përnda të njerëzit, dhe në kohën e Selefit thot ibn Tejmije, rahimehullah, enkera Selef, Selefi, djetarët e muslimanve të parë, me të madhe kanë kundërshtu e mendimin e irxhas. Këto në dalë në shesh, mendimi irxhas. Havarisht ishin ato që të bëshin qafir për gjunaje, për zdo gjuna. Murgjiet kanë dalë dhe kanë thonë se imani është fjalë. Ka thonë vepra nuk është prej imanit. Ka thonë namazi nuk ka prej imanit. Zeqati nuk ka prej imanit. Sepse e kanë definu imanin ma ta se unë e besova. Kur t'hinsh në islam s'pari herë, besova, apo? Edhe me qka s'mjaftën. Dhe kanë thonë këtos janë prej imanit. A Allahu në Kur'an në ka të regu gjellë u ala se wa ma kanë Allahu li udhia imanekum. Namazin, kur disa sahabe janë mërzit për ata se janë falë 17 mujë ka Bejtul Maqdis, ka Jerusalemi, atërin mërzit për namazin e vetë, e Allahu subhanahu wa taala ka thonë, namazin sua humbi juve, jo, imanin e juve, i ka qytë iman namazin, wa ma kanë Allahu li yudhia imanakum, Allahu sua humbi juve imanin, e salatekum, namazin sua humbi Allahu juve, sepse në fejnë islamë e kuptohen sinët si pas teksteve, jo si pas mendjes, por gjdoherë që pas kanë dalë kësilo njerëzi, pas kanë deviju umet islamë, pas kanë dhe vijume të islam. Po dhe të nuk kanë bejtë këto vetëm. Qëke Omer ibn Dharri ka dalë tjerë edhe tjerë, dhe në fillim, nuk ka pas problem shumë të madhë, sa që se lefi qëllimin e kanë pas që mështë hapët kjo dherë shumë. Mështë hapët kjo dherë shumë. Lezër, nëse për hapët të muslimat, se s'ka gajle ti, namazin nuk është prej imanit, do të vjenë mendimi tjetër i shejtanit të njeri, do të thotë, po s'pas ka gajle dhe me la namazin, se ti prapë musliman je. Kjo problemi. Prandaj se lefi me të madhe kanë kundërshtuar këtë mendim. Dhe s'u kanë fol. Dhe kanë thonë me një plafon mos rrim ato njerëz. Do të shohim disa tekste prej dietarëve të selefit, prej dietarëve të parë të muslimanëve, çka kanë thonë për murxhit. Khavarisht ishin ato të parë që kanë nxjerr këtë bidat, këtë defekt të madh që kanë bë, as ja lei ka luftuar ato njerëz deri në fund, radiyallahu anhu warda, edhe muslimanët tjerë kanë luftuar deri në fund, edhe me kalimin e kohës janë zhdukur të muslimanët ato. Kanë me fshatrave, malinave, kështu më radhë. Por se me keqi është kur, me dhejbin tjetër, më të keq, e kanë përqafu djetar. Kjo keq atër. Se djetari ka gjemat. Djetari jetu në qytet. A i ka gjami. A i ka njerëzi. Dhe për hapët e njerëzi. Por me keqi është që njerëzve, masës i konvenon mirëgjaja. Për ndaj, me emunin, djerën Harun Rashidit, halifën e muslimanve në dvakt, i cili ka qenë gjehmi vetë, e ka pyet njërin prej dietarëve asaj kohe, ka thonë çka është irxhaja? I ka thonë o filan, çka është irxhaja? Ka thonë el irxhau dinun yuhibbuhu al muluk. Irxhaja është fe që e dën mbretërit. Definicion më proces. Irxhaja thoj se imani është vetëm fjalë. Thoj se s'ka lidhje vepër akia ski. Thoj se nuk ka lidhje kufrin që e thon po me rëndësi është me zemër mos ta thosh. Me gjuhë pse e thot s'ka gajle. Me shpat, pse i vret musliman, s'ka gajle, po me zemër mos ta bësh ata. Kjo është feja e mbretërve. Pse, vëllazër, se kjo o mundson mbretërve, sundimtarëve, me madhërzu, me bota lavera, me mashtru njerëz, edhe në fund, me thonë, po unë musliman jam, unë jam musliman, unë jam prej mesit tuj, banë që mos, dhe në fund, prapë mbejt, do më thonë, në suazët të islamit, këto e në defektet mdoja, vëllazër. Këto e në defektet mdoja, prandaj,
Edhe do të shohim se si kanë cilësuar dietarët islam. Sikur që është Abu Bakr al-Jarri nxënësi e Abu Daudit, muhadithit. Në librin Sharia thot babun fil murjiati, kaptin mbi murjit, wa su'i madhhabihim, dhe se madhhebin e kanë të keq të dietarët islam. Ibn Battah thot mendimet e dietarëve për murjit, wa maruya fi inkari al-ulama'i li su'i madhhabihim, dhe çka dietarët kanë transmetuar se ato janë njerëz të këqij. Lalakai në librin e akidës së selefit thot dietarët çfarë kanë transmetuar aktharu min babin fi thalbi al-murji'ati, më shumë se një kapitin rreth sulmit çka kanë bërë selefi kundra murjive. Dhe tjerë për dietarëve shumë të sigurt që janë Dahaki edhe Abu al-Bakhtariu dhe Taiu dhe Meysher ibn Yaqub edhe tjerë, prandaj kanë thënë gjithë dietarët al-irja'u bid'atun, irja'u bid'at. Kur thot njëri prej njerëzve se unë me zemër se kam, dhe thot kjo është ja, kjo defekt në iman. Në start mi herë të njerëz, kjo dukuri është botë njerëz. Andaj djetarët islam mrapa kanë shkrujt libra se kjo atë dukuri, nuk o vetëm besim, kjo është përndat të njerëzit. Bëjnë që ka bëjnë njerëzit në dunjo për të këqijave, dhe në fund thot, na kërkojnë falje se me gjithë zemër se këna pasë. Nuk jo për logari dhe për gjithësi për se në qebin, për nime se këna pasë, që shtu thënë? Me zemër se këna pasë. Vetëm me fjalë gabimisht e kena pas. Vetëm me vepër çashtu e kena bë. E me zemër jo se kena pas. O vëllazër, a njerëzit në llogari mirën për sinet e zemrës apo ata që paraqitet jashtë? Njerëzit në dunjë merren në llogari edhe i konsiderojnë njerëz se i mirë dhe i keq për shkak fjalëve dhe veprave. Në zemër na nuk e dinë çka ka njeri. Andaj Imam Shafia, rahimahullahu, ka thonë, ummeti islam musliman të pajtimit krejtëse, Allahu nuk llogarit për atë punë në zemrës ti prej jashtë. Umeti islam është prej jashtë, i shikon sendet prej jashtë, koft në iman, koft në shirkë, shikot puna prej jashtë. Kush të kalëzën neve sa musliman, musliman, kush në ashitet prej jashtë me vepra se nuk është musliman, nuk o musliman. Këtu janë sendet, e këto i kanë ndru këto sene. Sahabët e pejgamberit a.s. kanë qenë në këtë fe, imanit e ato konë prej jashtë. Edhe mbrapa, kanë ndru kjo mesele dhe pas ka ardhë koha që disa djetarë para sultanit, para khalifës me definu se qka është irgjaja, ka thonë dinun ju hibbu hilmuluk, feja që e dojnë mbretnit. Sa që ovdozër, kemi mri me një dërejgje sot, jo mbretnit, feja që e dojnë Izraeli, feja që e dojnë Amerika, feja që e dojnë përëndimi. Edhe ju kalëzojnë muslimanve sot, subhanallah, kjo presedan është, kjo s'ka ndodhë kur njëherë, mi ju kalëzohu e njerës të shërbime me sekrete kër i marim muslimant në pyjtje, i thojnë havariq. Me ju kalëzohu se kush e havariq e kush është murgji. Edhe me pas gajlen e pas, shkijet se muslimani mos po manipulohet dikun, mos marrë shmendimit havariqve. Kjo sa konë kër njerë. Se kanë pas këtë gajle kër njerë. As që e kanë o vlezër, as njerë. Por, normal, me kalimin e kos i kanë mësu këto sende. Me kalimin e kos i kanë mësu këto sende. Pa dhe pas kanë thonë el irja o bidatun, dhe ka thonë Sa'id ibn Jubairi, methelu në murgji ati, methelu sabiin, shembulli i murgjive, sikur shembulli i sabiive. E di ku shenë sabiit, o vëzër? Sabiit kanë qenë as krishter, as jahudi. Sabiit kanë qenë as krishter, as jahudi, në mërzë dikun kanë qenë. E kanë thonë shembulli i murgji, e vërë, sikur shembulli tëre. Të janë njerëzë të më thonë që, zdoher e gjenë një farë mesatare të rënshme, jo mesatare në pejë Amerike. Po mesatarët rënshme, që kur që edhe në shumicën e rasteve, ato tjerë do më thonë i cilësojnë se këto janë ata muslimant mesatarë, këshu i qujnë ata. Ata matë mirët, matë afërtit. Që ju konvenojnë mbretërve, diktatorve, zullumqarëve dhe tjerëve, të cilët në fakt në kohën e sotit din me u arsjetu projektet. Din me u arsjetu projektet edhe zullumin që e bëjnë u ashpërlajnë, u alajnë. Edhe darin i arsjetojnë se ka pas me zemër, se ka pas me zemër, se ai ka bërë dhe punë të mira, nuk ka veç punë këqia, ashtu çka më bën, njëri gabon, edhe tjera dhe tjera, prej zullumit më të ndot që i bën umat islam. Po flas për sene gabime gjuna që i bën njeriu, vetjake. Por sendet që janë kolektive më të mëdha që bën, këto njerëz i mbulojnë. Andaj ka thon Ibrahim Nakhaiu, rahimahullahu, prej dietarëve më dhaj të selefit, le fitnetuhum indi, fitnja e murjieve te une, ka thon është ma kese se fitnja e ezarika dhe khavarishve. Se Allah zërë, khavarisht janë këmë budalë. Si kur edhe në kone sotit khavarisht që ka janë, janë njerëzit që mendo, s'kanë menë ato. Khavarisht janë këmë njerëzit budalë, nuk kanë pas projekt të madhë ato.
projekt shtetit. Nuk kanë pas diçka. Janë ka njerëz që si kanë marrë me shahetet, shkurt. Janë ka njerëz që janë ndarë prej njerëzve që kanë bërë tekfir krejt. Edhe usas. E kanë thënë kush del prej fshatit ton, çfarë është? Çka, çe letë kanë pas ata? Prandaj nuk kanë pas fitnë të madhe të muslimanëve, ama e përmendëm se kur ka pas dietar të cilët janë fut në mesin e radhës të irxhas, a kjo është shumë problem i madh. Kjo është një problem shumë i madh se hoxha çka mund me bëa, nuk më bëni xhahil. Hoxha njëri i dishëm, çka mund të bëj për fitness, nuk mund të bëj një person ignorant. Dhe ata kanë qenë xhavarisht njerëzi xhahila. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se ato lexojnë Kur'an shumë xhavarisht la yujawizu taraqihim fitness se të kalon të push. Me zemër se marrin veç Kur'anin ata. Me zemër nuk e marrin veç. Zdin. Mirpo se për këtë punës murxhieve, prandaj ka thon Ibrahim Nakhai fitneja e murxhieve është shumë më e keqe se fitnja e xhavarishve. Dhe kanë thonë një ashtu tarakat al-murji'atu ad-din araqqa min thawb as-sabiri. Kan thon fen islame murji'at e kanë lënë të holl sikur çorapat e grave. Kanë fjalët e Ibrahim al-Khayyut. Murji'at e kanë lënë fen sikur çorapat e grave. Para mendoj vëllezër, nuk fol për murji'at të cilat janë kohën e sotit. Flasim për murji'at të cilat ka pas për të mujahida, ka pas për të njerëz që kanë sakrifikuar rrugën e Allahut, dietar të mëdhoj. Por të cilët kanë gabuar në definim. E dietarët e selefit janë friguar që mbrapa do të vinë njerëzit dembela, do të vinë njerëzit mbretëri dhe kanë më shfrytzuar këtë rast dhe kanë më lënë fen dhe kjo ka qenë sebepi i lënies namazit të muslimanëve vëllaza. Nëse e marrim historinë pak me shikuan trojet tona që është lënë namazi, sa xhamia i ka pas shkupi, nuk i kanë dhënë atko. Sa mi njerëz i ka pas shkupi, 10 fish më pak. Sa xhamia ka pas, 10 fish më shumë se ngon ton sot. Edhe të mështë e në kona të gjamia, që që kanë në njërës namazin, prej rëgjas. Se ka gjetë nëj hoqë, dikoni cili ka thonë, unë jam në punë dërgjavës të punuë. Po, po fali kaza. Dalë, tu i falë në kaza, kanë hinë kaza me dhe, me karimin e kosë e kanë në krejtë, odhësër. Aso që shto? Që kjo është problemi? Që kjo është aja fjala e selefit që kanë thonë, e kanë në fenë matë holë se që rapat e grave? Që kjo rëgjaj, odhësër? Lecimi i sendeve që nuk lecohen në fe, s'ka arsye njëri me lëmë namazin. E rëgjaja ka ndiku, o vëllezër. Pse? Se në mendin ati hoxës, për shembull, po i thënë hoxë tash. A ka ajo se s'ka me gajle tash në vend shkije vina në nuk. Nuk mujna me falë namazin, që ka me bonë zërtë madhë. Fale me namazin kaza. A ka mundë si dikush mi falë 50 rëqatë në namaz të jatsijës? Namaz të jatsijës, i lathë pipunës, i raskapit. Për ditë, s'monë të vëllezër. Me konë Allahu Gjelare kishë lanë qështë. S'monë të vëllezër. Su një falë, i falë një erë, 2, 3, 4, 5, një javë, një mujë maksimum edhe se një falë mrapa. Me gjithë sunete, e son sunete edhe tjera të më thonë, edhe vitër, a i su një falë. Pra ndaj e ka lënë fejnë matë holë, vëzër. Ka thonë, kone se lefit, e ka lënë si që rapat e grave. Në më ngurë gjosë më lënë ajo. E feja nuk ka që shto, vëzër. Feja e vërtet është ajo feja që njëri i ka petkat e takvalokut, petkat e frigës Allahu subhanahu ta'ala. Që ta ka zonë mesatarën të manë si duhet. E jo fejt që ta banë qefin me të kaluë, me ka përcijat. Se nesër ka kiamet, dhe na përmendëm se imani ka të bëjme, me atë që nesër une dhe të dalë para Allahot, dhe s'ka advokat, dhe s'ka ndimtar, s'ka babë e nërën atje. Ti me Allah unë kime dalë, dhe me lahë që ti kje dhe libri ka marrë, që është imani. Pra dhe pas ka thonë Ibrahim Nakhaiu, të rakatil murgjietu, murgjiet e kanë lanë imanin më të holë se të eshat, apo sikur qarapat e grave. Min thubi sabiri. Thobi Saberian teshat grave apo çarapat grave të holla sendet të holla që janë të idukshme kështu feja ka mbet tata edhe sulmi i selefit pas ka qenë shumë i madh për murxhiet pse u ndazë se kjo bëhet sebeb për prishjen e imanit për prishjen e muslimanëve dhe kjo bëhet me vite ulazër kjo bëhet me vite prandaj ti i shef njerëzit subhanallahu agjerojnë sot apo se tradita ka me të agjeru namazin pse falin pse ka mbet. Mos flasim për sendet kufrit që lejon të na. Mos flasim për sendet kufrit. Për shembull, vëllazër, në kohën e komunizmit të na, mi pason shqiptarit zakon të na, muslimonit thjesht të na të rrugës. Mere knishkën e kuqet komunistave, po syti ka qitë. Syti ka qitë. Në kohën e sotit thuj, mere knishkën e kuqet filan partijës, o e privilegjë të i zoti filoni. Mashallah. Qështu thujnë? A, shumë i fort. E qëfar dalimi ka, vëllazër, mes partijave të sotit? Me hije në par internet faqet e partijave, me lezu se qëfar bende ka ati, qëfar protokolle ka ato. Dhe partija socialiste që konë Jugoslavi.
se ka e s'ka ju që ka pas rinje e tjertë e tjertë. Qëfar dalimi ka? S'ka kërin far dalimi. Kush e ka bo këta? E ka bo irxaja. Definimi i gabushëm i meseleve të imanit. I ka bo njerëzit me hi lugave. I ka bo njerëzit me hi lugave. Dhe i ka bo njerëzit me dhënë fetva me shku dhe të gjindzia. Pse? Thot dikush, po ban me shku bëse sebep. Qëfar sebepi është taj? Sebep haram është taj. Ban me shku se sebep kana, po sebep haram është ajo. Edhe tjera presendeve që nuk lejon në fen islame dhe e pas kanë lënë fen të hodhë. Nga sajnë se vetë nuk i ka frikë Allahot, normal që për gjematën aromahis ka mi pas frikë Allahot. Dhe e arsjetojnë vetën ma ta se, po në vend që kijeve jina nuk ka shëriatu, që ka me bëna zërë është kjo, s'kina ku me shku edhe tjerat edhe tjerat. Kinë se ato musliman pare pas kanë pas këtë bardhë, s'pas kanë pas këtë farzorja, po? Dhe nëse kanë pas në një hoqë, e akon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk ka pas me rakmi po keqë sahabët. Mojni men, vëzër. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka pas dëshirë mi po keqë sahabët. Me gjitha ta, kërë akon puna e fes, qaqë. Kërë akon e lejume e ka lejue, dhe kërë është endalume e ka ndalu sallallahu alaihi wasallam. Pra ndër, vëzër, pas kanë thonë se e pas kanë lënë fejnë më të holë se qërapat e grave, dhe kanë thonë një ashtu Zuhri ju, për e gjitarëve të hadithit në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me pëtëdaat fil islami bid'atun, nuk ka dal në islam do një bidat, pun e re. E dharra ala ahlihi min hadhi, më i keq dhe më i dëmshëm se kjo puna e irxhas. Yani el irxha. S'ka bidat më të keq se kjo. Musliman të navë dhe zë këna mërinë që këtë drejtë gjësot, me lujtë dunjoja me neve, për shakë që ti bidatit. Musliman të kanë mërinë që këtë drejtë gjësot, për shakë që ti bidatit. Duke leju shumë prej sendeve, sa që sot, subhanallah, gjenti hoxalar, hoxalar, që marim pjesë në vendet kofrit, si kur që është bashkimi i feve. Ato i thënë bashkimi për mledhje, apo kongresa, apo samite për tolerancë dhe feve, e kështë më rathë. Mirë po, në fakt është ajo bashkimi i feve. Ku marim pjesë? Që është kufër, me pajtimi në këtë djetarët ehli sunetit. Edhe tjera sende, që ndodhin në umetin e Muhammedit sallallahu alajhi wasallam, të gjitha këto sende vëllazër ndodhin duke pas atë irxhon në zemër. Prandaj vëllazër frikë, duhet me pas, kujdes duhet me pas se ndonjëherë mjekra nuk tregon se njeriu nuk ka irxha pas ka irxha. Edhe ato të skuqë selefit kanë pas mjekër. Edhe Jahmi ibn Safani që do të vimte ai, kush e kanë, ai kryetari i madh i murxive, i xehmive, ndonjë ai ka pas mjekër vëllazër. Edhe hoxha shitë njerëzit, edhe oratorë kanë. Edhe tjerat, edhe kanë ditë me debatuar. Edhe mund është mu mashtru shpesher nga fetvat e këtila të cilat e lojnë fejnë islamet të hodhë që një kësit na normal thrasim kundra me dhebit të khavarijgjve nëse më na musliman të jemi dëshprun për të sendeve nuk do më thonë se nuk kam betë kajrë të umeti Muhammed e Sam si kur që do njerëzi bojnë ku mendojnë se vetëm dhëtë musliman kanë betë në botë vetëm ajme një dhëtë veta jo kështu s'ka elhamdulillah ka musliman sa të dush elhamdulillah ka njerëz që si bëjnë shirkë Allahut sa të dush. Elhamdulillah, hajri në umetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është shumë i madh. Hajri tek i popullit është shumë i madh. Elhamdulillah. Vetëm se duhet të shpjegohen senet ashtu sikur që janë prej kohës Muhammedit alayhisallatu wasallam. Defektet shumë të vëllazërin këto. Ani ka ardh nga Yahya ibn Abi Kathir. Laysa min al-ahwa'i shay'un akhwafu 'indahum 'ala al-ummati min al-irja. Ka thonë, nuk ka pas të musliman të parë frikë më të madhe për fen islame më shumë se irjaja. Këto janë fjalë vëllazër të dietarëve shumë të mëdhej, të selefit, të cilët kanë jetuar atë periudhën e shpikjes së këtij bidati. E shpikjes së këtij bidati. Dhe të gjitha problemet na që i kena vëllazër janë prej kësaj. Kan lind prej kësaj. Sa do të thotë e vogël duket kjo në fillim. Kur ti i thu di kujna prej njerëzve, s'ka gojle për namazin, nuk ka prej islamit. Apo çfarë e prat? Jahili. S'ka gojle pse e thu filan fjalën ti? Se ke ti me gjithë zemër ato. Dhe do të shohim që ka thonë Ibni Kaimi, rahmehullah, në definimin e, në poezit e veta, që ka është irxhaja, që ka në thonë ato. Allah zërë, kam rinë dërejgje, më në shpubo pop. Kam rinë dërejgje, më në shpubo pop. E, dini, Allah zërë, se irxhaja i ka që njërëzit në dërejgje, që një vit për viteve, këto Vatikanit, kanë bejt pa pop. Ska në pas pop, pop. Ska në pas njërëzit shkollum në të ko. Dhe, njonin prej njerëzve që e kanë quen në Spanjë me më studiua, a dhjetë Spanjë atë farvendi e kanë, e kanë thyrë, dhe i kanë thonë milionat t'japna, altan t'japna, qka t'dush t'japna, e t'zbanu. Dhe është binë të fundë, ka shku 4 vjetë, a kanë papë,
në Vatikan. Njëri i cili ka qenë musliman, ka jetuar me musliman, ka studiuar Islamin, është bërë musliman mbrapa. E kanë thirr, ka shkuar. Irxhaja ka ndikuar vëllazër. Çka irxhaja ka ndikuar? Te njerëzit. Natko, do të shohim mëson çka ka thënë Ibn Kaimi, se çka lejojnë në derën çfarë drejtë e bën këtë meselë. Derën çfarë drejtë? Kam rikë kjo. Prandaj vëllazër, në kohën e selefit, çdo dietar që kanë rënë irxha, ato nuk kanë leju kufër. Po me kalimin e kohës, irxhaja e hallon punën çat shumë, saqë ka njerëz të cilët edhe kanë leju këto. Krosende. Në dhe friga e ma dhe kanë kanë të ata që mësë të bje njëri ju në këtë bidat. Dhe kanë thonë Mansur ibn Mu'tamar la akulu kema kalët il murgji e të dalët il muftedja. Unë nuk thëmë thot fjalë si kur që i thëjnë murgjit e devijum bidat qi. Dhe kanë thonë hum e adau Allahi. Ata janë armiqës të Allahut. Kështu kanë thonë? Ata janë armiqës të Allahut. Dhe të fjalë i thëmë dhe shpesherë Keni me hasë në njerëzit të cilat janë dëshprum nga prej sendeve në umetin islam dhe që ka ndodhë botën arabe, si kur që i ndëgjën të njerëzit abe me zveti muslimantën të luftu atje, kojtë diqka, kësiloj fjarë, që kime gjithë të plot njerëzit kështu, dëshprum, që thojnë, ajde be të pajtomi në të regullën shetanike për sendet që imi të pajtomi dhe sendet që i kime dalim të heshta. Nuk heshta në vëzër, bidati i rgjas nuk heshtat. Se kjo kancer është. Elhamdulillah që umeti islam ka filluë mu rizgjue, mi qërë sytë. Edhe mi pasendet me sytë e veta. Por se, kjo kanë diku me të madhe që mi lanë mbra pa njerëzit. Se kjo kryon shpirtin e disfatës. Kjo kryon njerëzit që përgjigjen pa i vetë. Kjo kryon njerëzit që thujnë, valla në sina me ato. Valla në nuk jena si kur ato. Si kur kush. Si kur kush. Ata musliman që mbetën në Spanjë dhe u prejnë. Dhe u dënunë. Shumë për këtyre këshën qenë me emër veç. Po i zhdukën a vlezër, i zhdukën krejt. Pse ndodhja jo? Këse i rgjaj e kishtë e prunë që këtë derejtë ata. Prandaj, pas konë thonë musliman të parë, hum e ada u l'umme, atën armisht e kësaj feje, el murgji e të rafidat u murgjit edhe rafidit. Janë armisht e kësaj feje. Vlezër, kam rinë në derejtë i rgjaja, sa që haqalar, me shimaga, me shamijet, arabi saudite, të peglat, mirë, të ndresht, të lind, të ngjim, Krejt i marim prej Arabi Saudite i që i në Guantanamo mi këshilu vaznit atje. Muslimat. Na e din qëfar burgi është Guantanamo, po. Si pas organizatove botnore dhe më thonë, u të tirun kinëse me mshelë ato. Edhe mi pas të dosende. Edhe në fasë të saj këshë. Si pas organizatove të këbës. Vetë. Edhe miren hoxalar prej Arabi Saudite, prej vendeve muslimane, miren murgjiet, dhe të qohen atje me i këshillu muslimant, mi kalzu ders. Mos flasim për Arabi Saudite të djetartë ndo njëherë i qohen. Këna të regu vjetë një rast me Sheikh Nasr al-Fadin, Allah e lirof për i bugit në Arabi Saudite, se si e kanë qohen një hoxë atje dhe ati hoxës i ka ardhë marë, se dje qëfar hoxë i madhë është Nasr al-Fadin, është hoxë për i hoxëllarë më të mëdhenë Arabi Saudite dhe i njërë për libra që i ka shkujtë dhe së të sëtë lezonë ato libra jashtë për i hoxës Nasr al-Fad, që i njofin e pranen edhe ata vetë hoxëllarë tjerë. Zyrtat Arabi Saudite se çfarë hoxhë i madh është, i cili ka kërkuar debat në televizion në Arabin Saudite me muftin, debat publik, pas kanë pranuar, normal që s'pranoj, edhe se si e kanë sjell atë hoxhën dhe i ka ardhë marrë. Dhe në fund ai hoxhës ka ditë çka më i thon, këtij Nasr Fadit, i thot, thua një fjalë bërëm të bëj shefat, të ndërmjetësoj të ata, mos bëjnë dëm diçka ty. E ki ka thon hoxha, kërte Kërko prej mu shefat ditën kur na do t'jemi në vendin tanë e ti kemë konë vendin temë. Kur unë do t'jemi në vendin tanë e ti kemë konë vendin temë, atër kërko shefat për mu sotti. Për ditën kur do t'bona unë në vendin tanë e ti kemë konë këtu në këtë vendin temë, e ndoshtë ati unë për ti inshallah bëj shefat. E ndoshtë unë për ti bëj shefat. Kështu e në vlezër që edhe në kone sotit janë. Pra ndoj nuk janë vetëm në kone selefit. Edhe në kone ton janë. Dhe i pari i tyre ka qenë Gjehem ibn Safoni. I cili në të vakt, o vlazër, në të vakt, si kur sot që i ndodhë, në të vakt, është dëbo me tatartë kundra muslimanve. është dëbo me tatartë kundra hilafetit të muslimanve në të ko. Dirisa, kur është zonë prej muslimanve, e kënë prej, në të ko, e kënë vra. Gjehem, Ibn Safoni, i cili ka thonë se imani është me njoftë, vetëm me ditë se ka Allah. Imani, si pas ati është, vetëm me ditë se ka Allah. Si pas ati, faktikisht dhe iblisi nuk është ka. Edhe faraoni nuk ka shkase, e ka di që ka zëtë. E kështu më radhë. Këto sendi janë shpik o vlazër në të ko, edhe sot e sot i ki këto sendi, gjehmizmi. Qka gjehmizmi? Kur gjehmizm është o vlazër apo irgja,
defektin të madh meselen e imanit është kur njëri thot unë e kufrin apo pejgamberin sallallahu alajhi wasallam se kumsha me gjithë zemër me gojë vetëm e kam këta. Nëse e thot dikush ta, ta përmend ta kushtin e asaj derisa ta bëjë halal. Për shembull vëllazër në shtetet arabe ki ligjvënie, ligjet vendume për njerëzve të cilët janë kufër me pajtimin e këtij dietarëve, dalin nga feja islame. Për shembull vëllazër në Egjipt. Çka zinoja në Egjipt? Çka zinoja në Tunis? Si pas ligjit që nuk është i shëriatit. Zinoja të ata është kur dikush me zërë bën. E zinoja të ata nuk definohet për shumë si ku të nanë shëriat paniqar nësë është, zina është njëtë. Ata këto se ndë i kanë vendosë me ligje dhe del dikush prej hoxarë i arsitë të thëtë, jo se këto se kanë bo halal, po këto vetëm ligje kanë vendosë kështo. Vetëm ligje. Shemo, në ato ligje, raki me pi nuk është haram. Shëriat islam të haram është me pi raki. Ato e lejojnë me ligje. Se kjo në Arabinë Saudite ushtari nëse vjedh sipas kushtetutës së Arabisë Saudite për ushtart 3 muaj burg i ka si prej të dora me kushtetutë vëllazër. E çfarë dallimi paskën këto me tatart? Çi ndallimi paskën këto me tatart? Ku një dallimi paskën? Tatart kanë pas jasikin e vet, këto e kanë këta. Të na shqiptar të kanë kanoni lekës e të tjerat. Çfarë dallimi paskën këto? Për komunistave të tjerëve ku një dallimi? Në shëriatin islam prej të dora. A atje shkohën dëmonë në legje kanë. Këto sejnë dhe vëlezer ja sitojnë kosh mbra pa hozëllartë. Hozëllartë, si kur që përmendëm, janë të gatë që me shku edhe në vendet tjera dhe më thonë kontra muslimane e punu e për si lesinë. Për ndaj pas kanë thonë, hum e adeullahi atën armiste kësaj feje. Armiste kësaj feje. Edhe sot e vëlezer, vëllahi, nuk luftohet islami vetëm se për rafidive edhe për njëzët tjilë. Të cilët, nëse ju ipët një post, kryeministër apo zëvendës kryeministër apo tjetër, ata janë gatshëm sikur Tariq Hashimi, i cili sot në Irak s'n kthehet. Për Ikhwanul Muslimin, kryetari Ikhwanul Muslimin, Murxhi dhe Xhehmi i madh, së bashku me ato xhallarët e vet, 10 vjet u kon zëvendës kryeministër e Irakit. Sot nuk ka mundësi më u kthi në Irak. Në Turki e ka vënë atje. S'më mund të më kthie. Nuk mund të më kthie, edhe pse ka bëu hizmet sa dush. Ka bo shërbim sa të dush. Dhe në fond bin këta. Hum e ada ul mille. Pra, që ta vlezer mërë gjithet, zbashku me rafidit. Janë armis të kësaj feje. Dihini vlezer se armiku i mërën që më shumë fish me i rezik shumë të muslimant. Për dhe kanë thonë se lefi, hum e ada ul umme. Kanë armiku i umetit. Nëse do me ditë, janë armiku i umetit. Se këto janë atë të cilët u abajnë halal të jendet. A ki halal? Halal e ki, s'ka gajle. A ki halal? S'ka gajle. Ja që të do pare, s'ka gajle. Ja që të dhe pak do tjera, s'ka gajle. Edhe në këtë mënyrë të më thonë, i lejojnë senet. Se ka me ndimë fusnot, se ka me ndimë me një qash, e kështë më rath. Po ashtu kanë thamë, rajun muhdeth, është me ndimë i shpikur në umet. E drakë në nëse ala gajri dhalik, njerëzit në kohën tonë, kohën e sahavëve, nuk kanë qenë në këtë mëndimë. Dhe ka thonë, Shariq ibn Abdillah an-Nakhaiu hum akhbathu al-qawm murjiat njerzit më të prisht hasbuka bil rafdi khubza mjafton për rafidit janë njerëz të prisht walakin al-murjia mir për murjit janë çrrën për Allahun subhanahu wa taala rrën për Allahun subhanahu wa taala kur ai e lejon një gjë që Allahu s'ka lejuar dhe thotë se kjo nuk është për imanit dhe ua lecën njerëzve fen Allahu subhanahu wa taala prandaj vëllazër do të pas kujdes për kësaj. Murgjie dhe lojt e murgjieve e ndryshëm, përmendëm se në kone Ebu Hanifës, mësus i vetë, Hamad ibn Ebi Suleimani, ka qenë a i cje ka thonë se vepra së shprej imanit. Por, mbrapa ka ndalë edhe grupe tjera. Prej grupe me më të rëzikshme mbrapa që ka ndalë, është edhe bidati i Gjehem ibn Safoni që përmendëm aj. Gjehem ibn Safoni, o vëllazër, është njëni prej njerëzve i cili ka ndikimin më të keqë në prishin e akidës islame. Ka ndikimin më të keq, sa që tash në kohën ton, jenë shkujt doktoratura të veçanta, dy vëllime, rrëth damit qëfare ka boki Gjehmi i Safoni. Ka qenë njërë i hopt. Së kohën aspi djetarë, as talebe, por ka pas oratorit të madhe. Dhe ka esë në për gjamia, dhe është shqit si muslimani mirë. Derisa ka polemizue me filozof të ndryshëm për punën e islamit. Dhe ata ka ndiku të kime të madhe, dhe nuk ka besu në Allah të manë si duhet. Sa që ka thonë Allahu është kamas. Ka thonë Allahu është kamos. Dhe kalon namazin 40 ditë. S'ka falë namaz. Pra mendon në kohën e selefit 40 ditë. Në kohën e sodit ti mundesh me shkuën në përbasit islame dhe vetëm xhumava ti mirë të abdes. Nëse merr dikush. Në atë kohë
Për këta e kanë zonë punë të madhe 40 ditë se ka falë namazin. E tash në kohën tonë me krahasu njerëzit ndryshim se sa falen edhe kështu me radhë. 40 ditë e kalon namazin për ata se kur i kanë thonë Sumunit, filozof Brahami, i kanë thonë ku e ke zotin ti? Edhe nuk ka ditë, është habit, ka hinë zonën e vet, ka studiu kishe, në fund është bërë me tatart kundra muslimanëve. Ka luftuar hilafetin e muslimanëve në atë vakt, është bërë me shkijet kundra muslimanëve. Për shkak besimit vetë që ka pas, se sipas besimit atij mund është me shku këtë dush, mund është me konë me katë dush, dhe në fond, prap të i muslimanje. Për ndërë vëzër, Ibn Kajimi, rahimahullahu, ka thonë, në nënijën e vetë, wa kedhalike l'irgja u hine të kirru bil ma'budi, të sbihu kamil e l'imani. Ka thonë, irgjaja është kur njeri u thotë, ti besoj Zotit, dhe mas kësaj je i plot në iman. Veç besoj, veç tuj se unë këmë besua. Si kur që dalin dhe në thonë shumë njerëz në dunja, edhe unë jam besimtar, si vetëm te. Edhe unë jam musliman, si e vetëm te edhe tjerat. Dhe thot, fërmil me sahife fil hëshushi wa kharri bil bejt el atika wa gjedde fil isjani. Thot i Mikaimi, si pas murgjive, gjuje mushafin Kur'anin në bërlok. Gjuje mushafin Kur'anin në bërlok. Wa kharri bil bejt, prishe qabën, el atik, wa gjedde fil isjani. Dhe nuk mosle gjuna pa bëhe. Mosle gjuna pa bëhe. Wa këtull, i dhe më stata'at e kulle muwahidin dhe luftoje dhe vraje gjdo musliman për shak islamit që e ka, si pas murgjive. O të mesë hënë bil kisi o sulbani dhe baj kryqat me veti, banu pop, s'ka gajle, si pas aty ne. O ështu në gjemi al murseline o men e tëu dhe shajt të gjithë pejamert, shajt të gjithë të dërgum të Allahut. O men e tëu dhe atë me të cilën kën ardh, min indi hi gjehran bile a kithmani, haptas, në publik thuje, s'ka gajle, wa idha ra'ayta hijaratan fasjud laha, sipas murgjive thot, ku të shofsh gurzi edhe idhuj edhe puta, birin sejze, s'ka gajle, sa dush biri. Bel khirra lil asnami wal awthani, çdo puti dhe çdo idhulli birin sejze edhe në ruku, s'ka gajle. Wa aqir an Allah jalla jalalu, ti mjafton vetëm Allahu ti besosh. Këto se ndë bani thot, banu pape besoj kriqet e baj kriqen e vraj musliman këtë zë musliman dhe shaj pejgamber krejt hap tas bënë këta gjitha këto se ndë wa akirra anna Allah jalla jalaluhu, si pas murgjive thot ti vetëm besoj Allahu se ekziston Allahu, huwa wahduhu al-bari li dhil akwani, beso se kriusi vetëm është Allahu, wa akirra anna rasulahu haqqan ata, dhe besoj pejgamberit se me haqqa ardh, min indihi bil wahyi wal qurani, me shpadhe dhe Kur'an, fa takunu haqqan mu'minan wa jami'u dha, pas kësaj ti je musliman. Wa jami'u dha, dhe gjitha këto që i përmendën, wizrun alejke lejse bil kufrani, këto janë vetëm gjunahe, nuk janë kufr, si pas mërgjime. E kuptojnë, dhe sa në është idam shumë kjo. Për ndër ti e Jane Hodge, prej matë njohurve në Amerikë që është, aji i Turkijës, dalë thot, e pysin për shumë, a ban muslimoni mu bo mason, s'ka të keqe, s'ka kur gjithë të keqe. A pse e vënon besën ti, pse e besë të shejtani atje? Pse ti bën kufr atje? Pse betohesh në kufr? S'ka ngajë ato. Po ato e shohin se s'ka gjaje. Irgjaja dhe xehmizmi, vëllai, se sa e ka besimin e xehmit. Prandaj vëllai, ka shkuën drejtë të madhe këto xehmit, xehmit edhe murxhiet, ka shkuën deri në çfarë drejtë? Mbrapa kur ka dal Ibn Arabiu, që në kohën e sotit për shembull tash në Turki janë duke i bë filma të veçanta aty. Filma të veçanta Ibn Arabiut. Filma të veçanta këtyre njerëzve. I cili thotë se Allahu është kamos, apo thotë Allahu është në gjumët teme, apo Allahu është të qeni. O ta arë Allah. Allahu është i pasër për kësaj. Dhe të Allahu është kamos. Ma dhe dhe si pyrë edhe në vecej, edhe në vecej, edhe kamos. Kështu thënë ata. Dhe zanafila e kësaj ka qenë të irgjaja. Zanafila e kësaj ka qenë në këto bidatë. Pra ndaj rreziku është i madh. Hadha huwa al-irja'u 'inda gulatihim. Thot Ibn Kajimi, kjo është irgjaja e ekstremistave murgji, ma ekstrem që janë. Min kulli gjehmiin e kha shëjtani, prej gjdo gjehmiju i cili është vlaj shëjtanit. Prej gjdo gjehmiju i cili është vlaj shëjtanit, a për sdo gjehmit ka thonë Ibn Mubareki, rahmehullah, neve në lejot me i përmend të muslimant fjallë të krishterve të jahudive, ama fjallë të gjehmive jo. Qasë të shia që janë. Ma letë është mi përmend fjallë të krishterve të jahudive, se mi përmend fjallë të gjehmive. Po problemi e diko, vëllazër, se ato i kanë emrat Ahmed, edhe Muhammed, edhe emra djetarës në njëherë. Kjo e problemi, se kur ka emën të huj, nuk ka problema jo. Por kur ka emër të muslimanve dhe nga mesi muslimanve,
kjo ndodh që muslimani i cili është ignorant dhe nuk di shumë për fe, edhe nuk sillet shumë për xhamia dhe e ka kështu punën e vet, shpesh herë muhabit. Shpesh herë habit është të thua, po më jep kallëzë gader sepse ka kurrë gjë të keqe. Dhe në fund ta përzihen mjaltën tim me hel. Në fund përzihet mjalta me hel, prandaj gjitha këto sinde që ka përmendim i kaimi vëllazër i kanë ato njerëz. Çka do të bësh? Prandaj nuk e shohim problemin tim nëse bash. Pop, apo shkon me popat bashk, apo e vënë në kryq. Edhe çka i ndodhon ti, ato që kanë ndodhur ato tëna, tëna i kanë ndodhur njerëz. Kështu me kësaj lloj fizionomie, sikur ona që duke, e kanë ndodhur njerëz, do thonë, a be njëri për një kryq po dil kapi fes. Kështu, hoxhallar. A be njëri për një kryq. Por më të vogël se kryqi dal për fes njëri. E irxhaja është Allahu Teala. Irxhaja është ajo i cila e çon njëri më thon, a be për një kryq, a be për çkaç, a be për një çam, pse ka pas për një maj, e ka pas për ta, e kështu me radhë. Prandaj vëllazër, kjo është një dëm shumë i madh i umatit islam dhe defektet më dhoja që është përnda. Defektet më dhoja që është përnda në umatin e muslimanëve, prandaj duhet të pas kujdes për irxhas, e cila është përnda më shumë. Edhe një herë, u përmendë vëllazër se do të dëgjeni edhe njerëz të cilët pretendojnë se janë në hak dhe janë shumë më të mirë se ato të tjerë, të cilët ndonjëherë thonë, "A pse ka gojë këtë hoxhallar në çellim e kanë?" Edhe keni më jetë edhe më zi se kjo, ka njerëz të tjerë që thonë Po dhe fejt be këtë një qëllim e kanë? A se kanë, a? Edhe fejt këtë një e kanë. Dhe ka njerëzi që mundohen me fut këtë mendim të masa e gjanë, të njerëzia në përgjësi, me thonë po, edhe i kreshteri e ka një gjenet, edhe i jahudia e ka një gjenet, edhe i tjetëri mushriki e budisti e ka një gjenet të vetin, edhe gjithë. Se kanë, Allah, sërë. Ska. Përndaj, përhapët në emër të bashkimit muslimanve me të madhe kjo regull, që thënë disa njerëzi, të pajtohemi në qatë që Jena zbashku atë që kira dalin me zveti ta heshtim, ta zvuglene së... Jo, vëllazër, kjo regull vlenë për meselet ishtihadit, po. A i vendosë durët këto, apo këto, po, për kësi meselet nuk rokëmi na muslimat. Për kësi meselet fikhut, nuk rokëmi na muslimat. Dhe kjo është meselet ishtihadit. Mesi ka ishtihadit jetatu, së s'ma beti. Por ka meselet të cilat sjanë të ishtihadit. Ka meselet që sjanë të ishtihadit. Sikur që është lejimi i partive politike, si kur që është puna e pjesëmarjes në për parlamente, si kur që është puna i lejimit të sendeve të cilët janë kufër, të vrasjes e muslimanve, të luftimit të muslimanve në emër të fes, edhe tjerat, këto nuk kanë mesele të ishtihadit, vëllazër. Dhe nuk mërësh me thonë këto, i heshtim këto probleme, s'ka gajle. Jo, vëllazër, një problem i këtil, e i dhranë Allahu subhanahu wa ta'ala, ta shkatërën të vifen, dhe se musliman të parë këto mesele i pasën shiku ndryshe. Andaj, nëse dëshirojmë me kontë, Allahu i knasë me neve, du të me shku si pas muslimanve të parë. Nëse dëshirojmë tash mu modernizu edhe punën e islamit, faktikisht me eshit, atër Allahu në rujtë për kësaj, shumë ma mirë për njerën dhe të shkon të arabukës me më shku si kur që ka thonë Sufjan ath-Thauri, se më bëhojgjë atër. Ka thonë Sufjan ath-Thauri, ma mirë është për njerën mirë në instrumentit muzikor, me fitu, me bo një haram, dhe me fitu para, se me eshit fejnë, edhe me fitu para, si kur që mundohen disa njerëzi, në kone sotit e shesin fejnë. Pra ndër vëllazër, na gjem në kohën e sotit hoxh apo hoxhallar apo lëvizje islame, të cilët se kanë problem edhe xhamin me yalla bismillah me hap edhe kishën me yalla bismillah, edhe teqen me yalla bismillah, edhe çdo shirk edhe çdo imam këtë zbashkim i përzi. Sikur që ndodh, lider të ndryshëm që i quajnë njerëz halife, ku diçka i quajnë ato, vet edhe sultana, shkojnë hapin kishën yalla bismillah. E kjo kufër është vëllazër. Me yalla bismillah, as rakia nuk pijet, as harami zbat. E jo më kisha mu që i lëvdhëtër. Por, që kjo besim që e përmendëm këtu, ato se kam problem musafin me gjujtë. Lëvdhëtër, kjo me të madha është të njërës, dhe kjo ka pas rënit të thella, lëvdhëtër. Dhe se prej fillimit të ullzimin të këna pas probleme këtu në shkup, me njërës të cilet, kur kanë ardhë, disa vëllezër që kanë mësuar akidin tamam si duhet në botën arabe, se me gjujtë mushafin është kufër në formën e nënçmimit, nëse jo të bie, por çollimisht, nëse gjujtë mushafin që janë kufër, ka pasur njerëz të dajit, ndryshëm që thëshin, jo po unë marr mushafin e gjujtë, jam zgjoja pi fes. Duke menduar se i dalin brinat atij, jo si dalin brinat vëllezër, me të njëjti. Ai mbet i njëjti, këto janë defekta të mëdha vëllezër, irxhaja i ka bërë këto sinte. Për fes mundesh me dalin, marr mushafin e gjujtë me kast, çollimisht, nëse e gjujtë, kë ka kufër ashtu mbas. Kë ka kufër nënçmim i fjalës Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe këto kanë përmend djetarët islam, fjallë të shumëta. Pra ndër vëllazër, kujdes për këtyre meseleve se janë devijim, dalalet, dalje nga feja ndo njëherë, apo bidat ndo njëherë janë, pra ndër du me pas kujdes, më spera njërin këtë bidat, a bidati më produktiv në prishin e fejës islame, është bidati i rëgjas. Si kur që anën tjetër në mal, bidati
për bidatëve të budalakijës që është, bidati I havarijgjëve, që ka edhe në mesin tonë njerëzë që në njëherë I marim për para këto sende, Allah në arrujt prej këtëve sendeve, se egzistojnë këto ekstremizma, e lusim Allahum subhanë të që Allahu gjellarat në mbron prej defekteve në mesetet imanit, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. هل ترى كيف لبسنا في الترائيم اللبوس فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوسي